Që patëm së bashku anoncuam edhe lajmin, le themi, historik përsa i përket marrjes medaljes së parë të artë nga Kosova. Pikërisht këta anoncim më të fundit që ne bëm, detajet të tjera lidhur. Distria Krasniqi është sportistja e cila tashmë ka marrë këtë medalje të parë të artë në sportin e judos. Detajet jeni duke ndjekur edhe përmes fleshit informativ, është një lajm i mirë, një lajm historik në fakt që përcjellim drejt për drejt, edhe ne sigurisht jemi të emocionuar dhe presim pritshmëritë larta për sa i përket edhe sportistëve të tjerë shqiptar, të cilët garojnë në këtë aktivitet madh sportiv, siç janë lojrat olimpike, kësaj here në Tokyo 2020. Nëse ka diçka për të shtuar, dua të them që Distria Krasniqi u tregua edhe më shpejt se ne gjatë tij raportimi live, si duket kundërshtarja është mposhtur shumë shpejt, duke treguar supremacinë e sportistes kosovare, e cila arrin të bëj krenar vendin e vet, por një përfaqësuese shumë e dinj edhe sportistes tjetër të judos, e cila arriti të Majlinda Kelmendi të marrë medaljen olimpike në 2016-ën. Majlinda Kelmendi më herët ka garuar edhe duke mbrojtur flamurin kuqezia të Shqipërisë dhe sigurisht ne në 2016-ën prisnin që ajo ta merrte medaljen me flamurin kuqezi, por sigurisht zgjodhjet përfaqësonte Kosovën dhe sigurisht edhe aty na bëri krenare ashtu siç na bëri edhe Distria Krasniqi ditën e sotme. Shumë fakt historike. Ne sot të falenderoj për këtë raportim që patëm së bashku. E do të ndryshojmë temë të informacioneve tona nga ky entuziazëm që na përfshiu të gjithve me këtë lajmë më të fundit që vjen nga lojrat olimpike në Tokyo.